duhet një marrëveshje bazë për ngritjen e një komisioni parlamentar me qëllim hetimin e zgjedhjeve parlamentare të vitit 2009. Dhe ky komision të ketë, citoi Parlamentin Evropian, jo opozitën e Shqipërisë, një mandat për të hetuar materialet zgjedhore. Në bazën e këtij vullneti dhe në funksion të zbatimit të kësaj rezolute, unë nuk kam marrë këtu me një fjalim, kam marrë këtu me një ofertë. Dhe oferta, e cila është e firmosur nga mbi 35 deputetë Partisë Socialiste, është në tryezë. Është një ofertë për ta ngritur Komisionin Parlamentar një orë më parë, dhe vetëm me ngritjen e këtij Komisioni Parlamentar ne fillojmë paralelisht punën për reformën zgjedhore. Kjo është oferta jonë, është, do t'jetë në dispozicion dhe të gjithë medias, kopjen time të vetme, sigurisht do t'i hap problemit tim të vetëm. Do studioj ofertën tuaj, uroj dhe shpresoj që të zhvishin nga çdo paragjykim ndaj ofertës sime, dhe jam i sigurt që zgjidhja mund të gjendet. Edhe unë ju garantoj edhe një herë që jam i vendosur ta zbatoj pikë në pikë, germ në germ dhe në tërë frymën e saj atë rezolutë. Sikur shpreh bindjen time të thellë se ky vend demokratik ka të gjitha ligjet, të gjitha institucionet dhe të gjithë potencialin për zbatimin e saj. Ekziston çdo procedurë dhe asnjë pengesë. Ne duhet të rregojmë vullnet për ta zbatuar atë. Ne jemi këtu për dëshmuar vullnetin tonë që të marrim pjesë në çdo proces reformash, por me një parakusht të patjetërsueshëm. Duam garancinë që ne nuk jemi një dekor i demokracie që nuk funksionon, por jemi shprehje e vullnetit të një pjese të madhe të popullit shqiptar për të pasur ligje të mira dhe mbi të gjitha zbatim. Se shumë më tepër se fjala, flet prania juaj këtu për mua. Ju garantoj për këtë që unë e vlerësoj praninë tuaj. Pra, unë mendoj që këtë takim të mbyllim, të vazhdojmë me tryez të përfaqësuesve tanë parlamentar dhe të shoqërisë civile dhe OSB-s, si e mbyll, duke u garantuar që propozimin tuaj do ta shqyrtoj me vëmendjen dhe prirjen më pozitive. Patjetër. Jo, që të jemi të qartë që mos kemi asnjë ekuivok, ne nuk nisim asnjë proces. Tryeza unilaterale ekspertësh, përfaqësuesish, parlamentarësh, ju jeni të lirë t'i bëni. Tryez ekspertësh për reformë, tryez parlamentarësh për reformë, pa zbatuar rezolutën e Parlamentit Evropian dhe pa bërë transparencën e zgjedhjeve të shkuara, që në zgjedhjet e ashme ne të kemi garanci shumë solide se ligji do zbatohet, ne nuk kemi asnjë arsye të bëjmë.